الحمد لله الكبير المتعال جعل العام الهجري حديقة غارقة الظلال وهي حديقة عالية الأغصان أعلاها وأغلاها شهر رمضان شهر البر والإحسان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الفضل العظيم والخير العميم سبحانه وتعالى عما يقول الظالمون علوا كبيرا. ونشهد أن سيدنا محمدا رسول الله خير من صام وخير من قام صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. تداشر غزر وتندروا على موترا كدشيين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Në temën të cilën do të trajtojmë në këta pak minutat e shkurtër është muaj Ramazanit, muaj i dijes. Të ndëruar, duhet që ta falëndrojmë Allahun e madhruar që na ka bërë të mundur se arrim muaj në shenjtë Ramazanit, që ta aqerojmë. Dobit e muaj të shenjtë Ramazanit janë të shumëta. Mirë po, e janë i së bashku të e hapim librin e famshëm Kur'anin familjar, fjalët e Allahut Dhul Gjelal, ku Zoti i Madhrishëm thot në librin e tij fesnik: Ja eyha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ju të cilët keni besuar, është bërë obligim për juve agjerimi, sikur që ka qenë obligim për ata të cilët kanë qenë para jush, në mënyrë se të bëheni të devotshëm. Prandaj, nga jeti i cituar më lartë, kuptojmë se poenta e agjerimit e muajit të shenjtë Ramazanit është që besimtarin të bënd të devotshëm. Prandaj, devotshmëria është mbi të gjitha. Andaj, Ramazani është ai cili e ruan besimtarin nga dënimi i zjarrit të xhehenemit. Sa i përket devotshmërisë, shumë dietar e kanë definuar me definicione të ndryshme. Prandaj edhe Omeri radiallahu ta'ala anhu është pyetur lidhje me devotshmërinë, se çfarë është, ai ka thënë: "Ashe nëse esnë për to ku ka qenë ba shumë, qëfar bëm?" Të pranishmi thanë se duhet që të ruhemi mos në hynë në këmbë. Ajo tha është devotshmëria. Ndërsa Aliu radiallahu ta'ala anhu devotshmërinë definon me një definicion të jetër ku thot: "Et taqwa huwa el khawfu min el gjelil wa rrida bin qalil والعمل بالتنزيل والاستعداد ليوم الرحيل." Devotshmëri është ti frikohesh Allahun Dhul Gjelal. Prandaj, të ndëruar, frikoni Allahut dhe agjeroni muajin e shenjtë Ramazanit ashtu siç i ka hije. Për arsye se Allahu i madhruar në hadith kutsi thot: "Kullu amelu bni Adem lehu illa sam, fe innehu li o ene e zibi." Çdo vepër e pasazh të Ademit është për të, përveç se agjerimit. Agjerimi, thot Allahu, është për mua, dhe on enkas do të shpërblej agjerimin për hirë që ka agjeruar mujë në shenjtë Ramazanit. Pastaj, në botën amshuar, në gjennet është një derë e cila quhet Rejen, për mes e cilës do të hynë vetëm agjeruesit. Lusim Allahun Dhul Gjelal që t'jemi prej tyre, ja Rabbel Alemin. Prandaj Aliu radiallahu ta'ala anhu e definoj devotshmërinë dhe tha: "Et taqwa hiye el khawfu min el gjelil." Devotshmëri është friga ndaj Zotit Dhul Gjelal. Prandaj të ndëruar, devotshmëria njerion e bën
që t'i frigohet Allahut, e sidomos pra agjerimi, o la amelu bitënzil, dhe o qëmëri edhe me tutje është, të vepruarit me Kur'anin në familjarë, ta dojmë Kur'anin. Agjerimi mujtë e shajnë të Ramazanit, apo thjesht Ramazani është mësues. Kur'ani është libri i ati mësuesi, ndërsa besimtarët apo agjeruesit janë nxënësit e ati mësuesi. O l'amelu bitënzil, të punojmë këtë muaj të shenjtë me Kur'an, ta lexojmë Kur'anin, ta dojmë Kur'anin, ta komentojmë Kur'anin, thjesht të jetojmë me Kur'an në muajin e shenjtë Ramazanit. Është pyetur Aisha radhiyallahu ta'ala anha për pejgamberin alayhisalatu wassalam dhe ka thonë, kana khuluquhu al-Qur'an. Krejt jetën e vetë ka lidh me Kur'an. Pastaj pejgamberi ynë i dashur Muhammed alayhisalatu wassalam ka thonë, as-siyamu wal-Qur'an yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyamah. Agjerimi dhe Kur'ani ndërmjetësojnë te Allahu dhul Xhelal ditën e ahiretit. Thot Kur'ani azimushan, o Zoti madhrishëm, unë gjatë netëve të Ramazanit, robin tënë e kam lanë për pa fjetë rahat, sepse ka lexuar Kur'anin për hirë timin ja Allah, falja gjunahet robin tënë dhe dërgoje në gjennet, Allah i madhruar për hirë të Kur'anit familjar, ja falë gabimet robit e ti dhe dërgoje në gjennet. Pastaj, thot agjerimi, o Zoti madhreshëm, unë gjatë ditëve të Ramazanit, robin tënë e kam lanë pa hangër dhe papir, të lutëm o Zot, falja robin tënë më katët dhe dërgoje në gjennet, Allah i madhruar për hirtë agjerimit e dërgojnë robin e ti në gjennet. Prandaj, të dashër vëzër besimtarë, ta lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që t'jemi për atyre njerëzve që ndërmjetësojnë edhe Kur'ani, edhe sijami apo agjerimi. Pastaj vazhdon definicioni i devotshmëris edhe me tutje ku thot o rrida bil khalil, të knaqet besimtari me pak. A qëfar ja ka caktuar i madhi Zot Gjeleshen hua Gjeleshen hua. Pejgamberi alayhisalatu wassalam në hadithin e ditë të radhës thot: "Ordi ma qasam Allahu lek takunu aghna an-nas." Kënaqur me atë që të ka caktuar Allahu dhe Xhelal, do të jesh më i pasuri ndër njerëzit e tjerë. Wal istidadu li-yawm ar-rahil. Muslimani vllazni duhet që të përgatitet për ditën e transferimit në botën e amshuar. Duhet që të përgatitet me veprat e mira. Pejgamberi alayhisalatu wassalam ka thënë: "E amel i dunja, ka enneke të ishu ebeda, wa e amel i l'akhira, ka enneke të mutu gada." Puna për dunja si gjithmonë kime e tuar, ndërsa puna për ahiret, si kur nesër kime vdek. Prandaj, besimtari mirë, i denjë dhe i devotshëm, i cili e ka frikë Allahun dhul Xhelal, punon për ditën e transferimit, për ditën kur do të takoj Allahun dhul Xhelal. Prandaj të gjitha këto që au përmendën, janë pjesë të devotshmërisë, të takvallëkut, që takvallëku pra është, në të gjale bejnë e këbejnë adhab Allahi ve kaje, që të bënë përdhën mes teje dhe në mes dënimit Allahut subhanahu teala. Prandaj vllazni, agjerimi që e bëjmë ne në këto ditë është mburoj për neve, është mbrojtje për e mëkateve, dhe njëherit është mbrojtje nga zjarri i xhehenemit. Allahu na ruaj prej tij. Besimtari duhet që jo vetëm të agjeroj nga ushqimi dhe pijet, po tërë qenja ti të jetë agjërushëm, si që është syri, dora, goja, këmba, e kështu më ra. Pejgamberi alayhisalatu wassalam ka thonë, men lem jada, kaule zur, o le amele bihi,
felejse lillahi haqeten fi en jeda ta me hua sharabe. A i cili nuk i len fjallë e kota, nuk i len fjallët e ndyta, veprat e këqia, gjatë agjërimit të mujtë të shajnë të Ramazanit. Për Allahun Gjeleshanuhu nuk ka nevoj që ne të durojmë pa hangrë dhe në papi. Prandaj, besimtari duhet të jetë i knaqur me agjërimin e ti që bënë, pejgamberi alayhisalatu wassalam ka thonë, inna Allahe faradha alaykumul siyam Ramadan, o sunnetet lëkum qiyamu. Allahu e ka bërë obligim agjerimin e mujtë të shajnë të Ramazanit dhe e ka bërë sunet faljen e namazit gjatë ditëve të Ramazanit. Apo ma mirë me thonë, faljen e namazit të taravive gjatë netëve të Ramazanit. Pastaj thotë, femen sa me huë kame, ihtisabën, kërëgje min dhunubihi, ke jo më valedet u ummu, a i cili agjeran mujtë në shajnë të Ramazanit, me zemër të pastër, me sinceritet, me vetë logaritje të veprave të ti, por edhe një herit i falë namazet obligative, duke i nënshtruar Allahu Dhul Gjelal, por edhe sunetë të tira që ka egzistuar një kryën në mujë në shajnë të Ramazanit, do t'i falën mëkatet, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe do t'jeti pasër prej gjunaheve si kur na dit në të cilin e kalin në nati pra të pagabime. Lusim Allahum subhanu ta'ala që t'jemi prej atyre njerëzve që Zoti madhruar të najfal gabimet ja Rabbel Alemin. Të ndëruar ndëgjus dhe shikuhës, e janë beri sallallahu ta'ala në sëllem e ka përmen qërshin e agjerimit në shumë vende dhe vlerën e ti, thot në një hadith, le u ja'lemu li badu ma fi Ramadan, le të mennet ummeti enteku në sene, kulle ha Ramadan. Si kur të adinin robrit e Allahut, se që fardë mira ka në Ramazan, do të shpresonin që tër vitit të jetë Ramazan. Prandaj, mëshira Zotit Dhul Gjelal, është duke na prekur edhe neve si besimtar, duke agjeruar për mujnë e shajnë të Ramazanit, këtu në diaspor, pikresht në shtetin e Zvicrës, në Cyri. Andaj, ne muslimanet, duhet jemi mirë njohës dhe të falenderojmë Allahun e madhruar për të mirat e ti që farë në ka dhenë. Prandaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në hadithin që e lexova tashtë, thot se si kur ta dinin robrit e Zotit, aq sa ka shumë të mira në Ramazan, do ta lutnin Zotin dhe do thonin, o Zoti madhërishëm, bëri që tër vitit jetë Ramazan. Muslimani duhet që të bën iftar edhe syfyr pashtu. Pejgamberi alayhisalatu wassalam ka thonë, për deri sa ymeti im bajnë iftar në momentin kur hyn koha e caktuar dhe bajnë syfër deri në përfundim, dinë se ata ende janë në hajr dhe në rrugë të drejt dhe janë duke vepruar mirë. Sa i përket syfyrit, pejgamberi alayhisalatu wassalam ka thonë, të sahru fe inne fi suhuri bereke. Hani, bëni syfyr, sepse në syfyr ka bereqet. Andaj muslimani duhet që në syfyr të ngritet, nëse nuk ka uri, të hanë spaku një hurme apo të apin një got uj, në mënyrë që të arrin synetin, fadiletin, vlerën dhe shpërblimin e syfyrit. Mirë po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lidhje me ata njerëz të cilët fatkesisht nuk e agjerojnë mujnë në shajnë të Ramazanit. Ka thonë kështu, men eftare jaumen, min fi Ramadan, min gajri udhrin wala maradin, lem jakdihit dehru insame. Sikur një person nuk e agjeron vetëm një ditë e mujtë e shajnë të Ramazanit, pa arsye të justifikuar,
as nuk është në udhim, as nuk është i sëmur, as nuk është rob. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikur edhe krejt jetën e vet të agjeron, nuk do të arri vlerën e asaj dite. A ne e dim se nëse njeriu e prish një ditë të agjerimit të mujtë e shenjtë Ramazanit, duhet të agjeroj 2 muj dhe plus atë ditë, pra 61 ditë. Mirë po, edhe nëse e agjeron, pra pse pra vlera asaj dite nuk arrihet, sepse koha ecën nuk në kthehet mbrapa. Pra ndaj të gjitha këto që paru përmendim, janë që kanë të bëjnë lidhje me umujnë e shenjtë Ramazanit, me vlerën agjerimit, muaj i Ramazanit si muaj i dijes, që përfitojmë mjaft prej tij. Në muajin e shenjtë Ramazanit të nderuar, ju e dini se ka ndodhur shumë gjëra, shumë rëndësi, pra lufta e Bedrit, është nata e Kadrit, ndoshta më cik edhe një çështje që muaj i Ramazanit pejgamberi alayhisalatu wassalam e klasifikon në 3 periudha kohore. Ai thotë أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار. Pjesa parë e muajit të shenjtë Ramazan është rahmet, është mëshirë për mbarë besimtarët. Prandaj duhet të jemi të kënaqur që jemi në rahmetin e Allahut dhul xhelal ende. Pjesa e dytë është mağfiret, falje gabimesh. U pjesa e tretë është عتق من النار, mbrojtje nga zjarri i xhehenamit. Lusim Allahun e madhruar që të jemi prej atyre besimtarve që Allahu i madhruar të na i falë mëkatet tona, ja rabbel alamin. Allahu na i pranoft agjerimin ton, ja rabbel alamin. Allahu na i pranoft namazin ton që bëjmë në muajin e shenjtë Ramazanit edhe mas Ramazanit, ja rabbel alamin. Zoti na i pastroft jetën ton, na i forcoft besimin zemrat tona, ja rabbel alamin. Në atakov në gjennet il firdaus, o selamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuhum.